Presidenca hap dyert me rastin e festës së Krishtlindjes. Para ditën e sejntës, për 3 orë, çdo qytetar do mund të vizitoj ambjentet e presidencës. Surpriza e kësaj herë është ekspozimi kopjes së veçantë të librit të parë në gjuhën shqipe me Shari Gjon Buzukut, 1555. Prej orës 11 deri në orën 14, datën 25 dhjetor, mjediset e sallës Nën Tereza të institucionit të Presidentit të Republikës do të jenë të hapura për publikun për të vizituar dhe parë nga afër këtë vepër mjaftë veçantë të gjuhës shqipe, të cilën ne kemi kënaqësinë ta ekspozojmë. Kopje mjaftë veçantë e këtij libri, i cili shënon që prej shekullit të 16 një gjurëm të fortë të kulturës shqiptare, liturgjisë, por edhe të letërsisë dhe gjuhës shqipe, të ekspozohet për publikun në mjediset e sallës Nën Tereza këtu në institucionin e Presidentit të Republikës. Kjo kopje u bë dhuratë Presidentit Bujar Nishani nga Papa Francesku me rastin e vizitës së tij historike në Shqipëri me 21 shtator 2014. Meshari është i hapur pikërisht në faqen ku shkruhet për festën e Krishtlindjes. Siç e shikoni, ky meshar është vendosur në këtë hapësirë të sallës për të mundësuar soditjen e tij të lirë, por ka edhe një të veçantë tjetër që ne kemi shletuar pikërisht dhe hapur në faqet të cilat flasin për të dielën e parë të një serie të dielash për para Krishtlindjeve, pjesë e liturgjisë. Kopjen digitale të mesharit, presidenca ka dërguar për ruajtje në arkiv të shtetit.